Miq, unë sot të filloj një sfidë, pra një challenge. Për gjatë 21 ditëve radhazi, unë do të ndaj me ju problemet që klientët e mi kanë. Problemet të cilat kanë drejtuesit e biznesit, problemet që kanë menaxherët, dhe do kuptoni që problemet nuk janë unike, problemet janë globale, vetëm emrat ndryshojnë. Dhe për këtë, ju ftoj që të ndiqni sfidën 21 ditë, do të jenë 21 video të cilat unë do t'i bëj me raste konkrete, kuptohet, pa përdorur privatësinë, pa prishur privatësinë, pa treguar emra, por do jenë raste konkrete të cilat juve të kuptoni që shikoj se këtë problem që paska ky e paska më dhonë. Dhe problemet asnjëherë nuk janë unike, vetëm problemet janë gjitha njësoj, vetëm aftësia jonë për të kuptuar problemin dhe aftësia jonë për ta përshtatur në biznesin ton, kjo është aftësim vete. Shumë biznesi e thonë, e shiko se, unë e kam këtë problem, po biznesi im funksionon ndryshe. E shiko se, produkti im e do ndryshe. E shiko se, kjo gjë janë ndodhë këshu. Jo, së shas pak të vërtet. Unë dhe filloj këtë sfit dhe ju do të komentoni më poshtë, dhe pse jo, nëse keni të tjilë problem dhe juve, atëhere mund të lini takim, të lingu më poshtë dhe më të i flasim. Ju përshëndesim.